çoban me dhi 6 muaj në Përmet, babai tim më tha, ikë në shkollë. O me dele o me kapele. U sëmura edhe O me ika. dele o me kapele. O në rrike dele Është o me teoria. kapele. Nga rregull treshi, kështu ka qenë. Jam njeri i respektuar nga shoqata, po edhe gjysma e Durrësit po. Sepse kemi qenë këtu, pavarësisht se ik jo në akademi, jo në universitet, jo në Burrel, jo atje, po këte janë të rrallë, janë të rrallë, ama respektoj shoqatën, Kishte për ikur me arsye se stadion. s'e ka bërë asgjë, Vitori, asnjëherë. punoj me Fetin. Bravo, bravo, Që të lumë. 15 vjet Punoj me Fetin. E dashur të ty, e bët ju shumë, shumë mirë, jeni të respektuar. Peço i nderuar, i nderuar. Ti një jetë I shëndet. respektuar. Edhe harmoni Edhe i qim. familje. Kjo kanë si gëzof sa ato nipër e mbesa qa ke rreth e qark. Të rujt Zoti aty, unë Për që tini kërkova he llogari, po mos e dëgjoj. Jo, ti pasi familje se ke qenë rahat, ti po. Kalamajt dhe, po që se dëgjojnë, kërkoj llogari, po që se ta varë më. Tani ti qunin tim e njeh, se Po jo, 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 po po që se dëgjon dhe më vërtet nga herë. Po që se dëgjon, s'u po. Po koptini. Po, bësh edhe kafe tjetër. Gjithë oficerët. Ky ka një dy tre herë ashtu. Sikur se brenda. Ne kemi disa lloje armësh të shërbimit. Përpara, në këtë kuptim. Po shërbimi më i vështirë, Ah, më kjo i pijet vështirë shu, ë? nga të gjithë shërbimet e Kjo pijet shu, ë? trakëve të ushtrisë ka qenë shërbimi për të Vetmi se janë Edhe Petraqi kundrejori. Hajde le, edhe më rash. Hajde mirë sot gjëra. Kush është i madh? Ja, se bepçit ta ka. Kush është i madh? Ta ko se bepçit, se Kush është i pari? bepçit. Respekt shumë, shumë respekt. Mirë Po marash. Marash, sa do pish kafe apo çaj? Jo, vazhdo. Apo ja, do çaj apo kafe? Çaj. Okej, je kafe çaj që ka. S'ke më mërës, si dukesh, si e kalon? Atë çajim qofse nuk e ka njeri, o. Atë çajim që ka njeri e pe Unë të s'ka gjë.